Sot ka kërkuar Partia Socialiste nëpërmjet kreut të grupit parlamentar të saj Taulan Balla mbledhjen e konferencës së kryetarëve për të nisur procesin për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Partia Demokratika do të jetë pjesë e kësaj konference të kryetarëve dhe nëse po, me kë do të përfaqësohet në kushtet kur ju nuk e pranoni zotin Ali Lebeja si kryetar të grupit parlamentar? Konferenca është më e gjerë se sa kryetarët e grupeve. Në konferencë marrin pjesë në shumë se sa kryetarët e grupeve, kështu që se paraqiten konferencë dhe shprehin qëndrimin e tyre, nuk ka ndonjë përsëri, më fal, jo të them unë, Edi Rama e shpalli zgjedhjen e presidentit në kodin e mafjes. E dëgjuat vetë, cili është kodi i mafjes, plumin zarf, nuk do jetë pluma, në asë një mënyrë, do jetë tre emra. Ha e murë të vesh ju atë. Ha e murë të vesh. Nuk e bëri me ISP, ta themi. Jo, fut një zarf sekret tre emra. Kështu që a mundet kur një forcë demokratike, politike, të pranoj praktika mafioze? Kur si pranoj?